Shtat A, dëshiroj të jeni mirë me shëndet, dhe fillojmë temën e parë të mësimit që titullohet Formulari i grumbullimit të dobëranave. Rezultatet e të nxënit janë: 1. Nxënësi tregon cilat janë mënyrat kryesore të grumbullimit të dobëranave. 2. Përcakton objektin ose personat që do të pyes, intervistoj e tjera. 3. Plotëson një formular për grumbullimin e të dobëranave. Këtë temë si morë ju do të gjeni në faqet 223 dhe faqen 224. Ja si trajtohet kjo temë mësimore në tekstin tuaj në këto faqe që sapo përmendëm. Vendosim se çfarë të dhënash na duan. Mbledhja të dhënave bëhet me një qëllim të caktuar. Në varësi të qëllimit që kemi, vendosim se çfarë të dhënash do të grumbullojmë. Për shembull, nëse neve mund të na interesoj se cilin ushqim para pëlqej një grupi caktuar njerëzish, ose sa e ngarkuar është një rrugë në një orë të caktuar të ditës, neve duhet të drejtojmë pyetjen e duhur dhe do të përcaktojmë se si do t'i grumbullojmë të dhënat. Për këtë, ne duhet të dimë se të dhënat mblidhen nga vëzhgimet, nga eksperimentet dhe nga pyetësorë të ndryshme. Me çdo rast, lloji i të dhënës që do të na duhet të studiohet vendoset që në fillim. Vazhdojmë me shembuj se si i grumbullojmë të dhënat. Ana dëshiron të gjejë nëse vajzat apo djemt janë ata që pëlqejnë më shumë muzikën rock. Kërkesa, çfarë të dhënash do të grumbullojë ajo? Në përgjigje do të jetë: Ana së pari duhet të shënojë për personat që do të intervistojë, nëse janë djemt apo vajzat, pra për ata që pyet. Dhe së dyti, duhet të pyes nëse e pëlqejnë muzikën rock apo jo. Te ushtrimi numër 2 thuhet që Enkeli dëshiron të gjejë se çmosh kanë nxënësit që vijnë në shkollë në këmb, pra nëse vijnë më shumë në shkollë në këmb nxënësit e rritur apo të begjlit. Çfarë të dhënash duhet të mbledh ai? Së pari duhet t'i pyes nxënësit për moshën, domethënë çfarë moshë kanë. Pastaj pyetja tjetër do të ishte: në këmb vini ju në shkollë apo jo? Të dhënat është me interes që ne pasi ti grumbullojmë, ti sistemojmë, për arsye se pasi grumbullojmë mirë dhe pasi sistemuam, nuk mund të japim ato përgjigjet e duhura. Prandaj, në këtë pjesë të mësimit tregohet se ç'është formulari i mbledhjes së të dhënave dhe si plotësohet ai. Pasi të kemi vendosur lidhjen me çështjen që do të mblidhni të dhëna, duhet të vendosni si do t'i grumbulloni dhe si do t'i regjistroni ato. Një mënyrë është të përdorni formularin e grumbullimit të të dhënave. Në formularin e grumbullimit të dhënave vendoset një tabel ku shënohen të dhënat që do të mblidhni dhe rezultatet përkatëse. Mund të përdorni këtë simbol, pra një vij për të regjistruar secilin të dhënë në tabelë. Kur të keni plotësuar 4 simbole si në figurë, i 5-ti shënohet pjertas. Pra, po të kemi për shembull 3, bëm vetëm 3 vija, ndërsa nëse kemi 5 të dhëna, bëjmë 4 vija dhe të 5-ën neve e bëjmë në këtë formë. Edhe këtu 4 vija dhe të 5-ën në këtë formë, dhe pastaj shtojmë dhe 2 vija për 7-ën. Grupimi të dhëna në 5 grupe me nga 5 bën më të thjesht mbledhjen e tyre në fund të studimit. Pra numërimi është fjala për numërimin. Shembull i zgjidhur. Joni dëshiron të studioj se cila është ngjyra e parapëlqyer për makinat nga mësuesit e tij. Ai regjistroi ngjyrat e makinave të tyre që gjendeshin në vend parkimin e makinave të shkollës. Dhe ai i hodhi ngjyrat në një tabel ku në rreshtin e dytë vendosi shenjat përkatëse për çdo ngjyrë. Ai vendoste një shenjë për çdo ngjyrë që haste në vend parkimin e makinave dhe të dhënat janë në tabelë. Për makinat e kuqe ai numëroi se ishin 3 dhe bëri 3 vija. Për blut i dolën 6 makina, i bëri 4 vija në këtë formë, një vijë të tillë për një peshqe dhe 1. Për të zeza kemi një peshqe dhe 3, gjithsej 8, për të bardha ka vetëm 4, jeshile kishte 2 dhe gri kishte 1. Përveç kësaj ju keni dhe një shembull tjetër, kur të dhënat janë të shumta dhe kërkojnë që të plotësohet me karakteristika të ndryshme, këtë ju me shikojni vetë e keni në faqen 225. Gjithashtu shikoni edhe një
2-3 ushtrime nga faqja 245 për të përforcuar ato që mësuat deri tani. Ju faleminderit për vëmendjen, punë të mbarë.